nada. Oi, marido, o Rá tá lá na tela. Oh. Ó! Puta! É. Oh, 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 aktivitet oh, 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 hajde, me dhe të. Keni me pas një loj. Keni me përshkru një një tjetërin. A janë krejt banë urt? Iza. Hajde. Në këtë kuti, keni do fjallë. Gjartë keni me pas të cili për juve. Keni me marrë edhe me vendosë në këto gota. Këtë e keni jamën e se cilit për jush. Keni me ardhë, e lexoni emrin, fjallën ato që përshkruan, oh. Edhe keni me vendosë në emër. Në emrin e kujna të ndi. Po, a mos keni më kalzu. Po, nuk kalzani. A fillojmë? Po. Hajde, Andrej, edhe një herë. Bro. Këtu i ki do fjallë. Po, po, po. Keme marrë atë fjallë. Keme lexu. Keme lexu. Po. Shambull shkruan i menqur. Po. Keme ardhë këto, me lexu emrin e cëjtë banur me ndën. Edhe me vendosë. Ama s'ki më tregu. Dhe më thonë fletën, që to fletën që shku një meqëm, tazën e që t'i jenë. Dhe më thonë, Samet, fjala i menqër. A, nuk e tregon. Jo, zë me tregu e vendosë, që t'i banorë, apë din? Që t'i duon. Po, vjen që qërë. Vjen që të Samet. Se cili për jush i merë nga gjoshtë. Unë i tarë. Merë gjoshtë. Gjoshtë. Se i gjelës. Gjoshtë. Edhe ullësh në vend. Ti halakau, ti farë. Po. Unë ju kam kërkuar gjithmonë. E di Valentin, faleminderit shumë. Tini dhe Tomi. Nëna. Veç Tini. Ka bërë mungesa. Tini edhe Tomi. Po Tomi që koma, po Tini s'ka. Gjashtë. Që shë boni më të ju. Tre me këzimin pas e kërdira. Se të nga dali në ofër për zonë. Kështë, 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 njof ka durët. A diqa desha me diskutimin ju. Qe dënimin e hajnave ty e ka abuzuar. Du ta ly me këtë qap që ta guptoj që është dënimin e hajnave. Nuk kemi dënime hecë. Jo, dhe ajap mësot dhe kërkoj. Sa djena orë? Jash dënimin të pon hajt që ta ka për personin. Si që kërkoj caku për mu dhe ti abuzuar. Gjo, së ta pranej. Hajde tjetëre. Pranoj, pranoj. A va, ti lexojnë, no? Pranoj. Mujna mi lexu? Jo, me radhë. Me radhë. Nuk bej hapë. Zemë, nëse i hapë, del për loje. Zemë, nësi qenë? Hapë kësim. Se nuk beso o ty. Hajde, Maria. O, sa që ka në të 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 Gjithë qi. Hajde, Valentina. Si gjallë, vërtet këtë frikën e masë. Së kënë për filmë horror. Kështë që më pas kujtë e këpot. Si ka sytë, e shi si ka sytë. Gjithë qi. Si janë sytë. Si ka sytë. Rëmë, zërë. Jo, me që atë masë të atë u vina, të flejtë. Zërë. Jo, ama një. Kur të janë e sonë të flejtë, këmë jo marë me së masë mi vijë. Ola, hajde. Më sajtë se mu më në bitë fikë që a më për pjetë, të dishtë. Njo, dy për gjendje kome. Njo, gjendje kome. 3, 4, 5, 6, edhe 2 kam metëm. Ato i ledojnë. Ti marrën ato 2 me qenë zë vëndë. Shuj, a i keni 6 krejt? Po. Okej, fillo gjellë njo ka njo. E ledë mas pari, ka dalë gjellë njo. Vjene vendosë këtë. Njo, e thua e ledë zënë?
Çka do të shkruan edhe vjen e vendos të cilin mendon. A mundën vetë vetëm e lexu? Jo, e thu. Më të madhe. Çe ku bilan çe? A mo kujna ja lën s'ki më fol. Okej. Okay. Asaj tjetër nuk e din. Zemër mirë. Hajde vendos. Emrin mundesh me pa gjela. Dili mush me dollë të një kana. Një kana. Së shien, a? Shien, shien, knej. A, nej po, a knej. A ma na ja ndrojnë, a? A pe gjelës mundesh me dit... Kusha, okej. Okay. Ndrojnë ja venin. A ja ndrojnë atash? Mm-hmm. Hajde, rraj ati në pedal të nejt. I në to e shiro, i në to, po, ko që të nejt? Mirë, më një të loja, super, më sa dim për shosht. A po shënë e najsana, jo? Jo, po shoh. Jo, jesë. Ashturi. Po mërë, mëse t'gatë kryt? Nuk kryt, më falë. Më falë? Oke, më falë. Ishë si e kam shuje për këtë rëkët. Hajde, kadre. Bash, po du me ditë kadrija, ku nga fjallan. Përbaluës. Qysh? Përbaluës. Përbaluës. A, që përbaluën ki? Që përbaluën. Përbaluës. Hajde, kadre. Arqë se vera. Oh. Am ju kalzua jo? Jo, jo. Ha në këzim? A, më zda. Jo, po përbiqe me më spas. I pejk me pa fjallë. Tu i për cilë jo? Hajde. Dhe për shesan, hajde. Marcela? Me jetë e loja, që ke loja për qeka. Ky po i lezan gjitha. Qa është të mërti? Ai po lexon gjithë. Fitos. Ne lexoj si mi me të mirë me të keq. Oj, oj, Valentoksin. Po na. Apo mojmë çetsi. Fitues e sezonës 4. Hajde. Kush mendon ti? Banor. Respektoni provën. Kush mendon se është? Jo për vete. Jo për vete, jo. Ne lë. Si e shef? Oj. Na lëpët së më ka i shëmi. Ju shtë i ka i shëve, e? Okej, okay, uuuu. A mi galdzua jo. Së mund t'a besoj, kuna e la. qaj e bërbuna. Vo gjele, mu s'këshirë, rë gjele. Vo, ajde, të shkëshirë, zatë më interesu. Hajde. Hajde. Kush është? Elizabeta, Elizabeta. Fitues i sezonës. Edhe te, o? Edhe te njëjtë. Si pas më njëmi ti. Na befaso, Elizabeta. Na e, mos në shgënje. Pasë në më një vetë, për të në kështë. Wow, wow, wow. Lot. Wow, wow, wow. Hajde. Që kje pjesë akë ne e për këshyrë, sa ne e së për këshyrë. Gjemi është. Hajde, gëzim, në të rrë. Tra, hajde të zgjithë se tra. Hajde. Për në të valit. Urnë? Valentinës. Kërkues. Kërkues.